Në indeksin global të mundësive për vitin 2022, Shqipëria është vendi më pak të rreqës në rajon për investitorët. Vendi ynë renditet në vendin e 66 me një përmirësim në raport me një vit më parë, kur ishte në vendin e 78, por sërish mbetet pas vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor. Vendet e rajonit si Maqedonia e Veriut, e cila renditet në vendin e 53 dhe Serbia në vendin e 59, vjojnë të të rreqin projekte të mëdha si pasojë zbatimit të një strategjie të mirëfillt, por edhe për shkak të politikave fiskale më tërheqëse. Në mbledhjen e Këshillit të Investimeve, ministri Adelina Ibrahimaj ka pranuar që Shqipëria ka një sër problematikash, ndërsa theksohes janë identifikuar 27 çështje të cilat kanë nisur të trajtohen. Temat kryesore kanë të bëjnë me ligjin tatimor, sigurisht ligji tatimor ka pjesën më të madhe të rekomandimeve, kanë të bëjnë me fiskalizimin, kanë të bëjnë me kuadrin rregullativ bankar, me tregtinë elektronike, me ligjin e falimentit, me arsimin, e kështu me radh, deri tek mbrojtja e markave apo ndërveprimeve të biznesit dhe të bashkive. Fiskalizimi, ligji për tatimin mbi të ardhurat personale, tatimin mbi fitimin dhe lufta kundër informalitetit janë cilësuar si më emergjente. Në prezantim është janë të evidentuar me të kuqe ligji tatimor, fiskalizimi, ligji për tatimin mbi të ardhurat personale, tatimin mbi fitimin dhe lufta kundër informalitetit. Ligji për tatimin mbi fitimin dhe të ardhurat personale është duke u riparë, ne kemi gati një draft i cili është prezantuar dhe shpunuar në bashkëpunim me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe shumë shpejt do ta hedhim në konsultim publik dhe do ta konsultojmë së brendshëm do ta hedhim në konsultim publik. Shqetësimi për mungesën e investimeve të huaj është ngritur dhe nga presidenti Ilir Meta, i cili në një status në Facebook thotë se ekonomitë e vendeve të rajonit janë shumë më të rreqëse për investitorët e huaj, sesa ekonomia e Shqipërisë. Sipas kreut të shtetit shqiptar, ndërkohë që Maqedonia e Veriut emetoi eurobondin me afat maturimi 10 vjeçar me normë interesi 1.62% dhe Serbia me normë interesi 1.65%, Shqipëria emetoi me normë interesi 3.75%.